told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. You fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything. Përshëndetje dhe mirë se erdhët për sëri në një vlog të ri në kanalin tim. Për ju që nuk më njini, unë jam Roala. Më në fund, nga momenti që zgjova gjitha 2 minuta edhe për t'ju përshëndetur, sepse si që pas o zgjova nga mëngjesi, pasaj direkt u zgju Erik, bra mëngjesin dhe për të. Jam ende me pijame, bra thjesht një make-up të shpejt, por doja në fillim t'ju përshëndesja dhe t'ju uroja pra mirësardhje në këtë vlog të ri. Se janë ditët e fundit para nisjes së pushimeve dhe janë ato ditë ku mundohem të sistemoj gjithçka, të lë gjërat në rregull. Plus, duke qenë se kohët e fundit kam bërë ca ndryshime në sirtare, për shembull, kam munduar të flak gjërat më koti që rri duke mbajtur dhe ato me kanë marrë më kohë. Dhe kështu që plus se çfarë të marrë, çfarë mos të marrë. Dhe kështu po shkoj këtë ditë të fundit para pushimeve. Bra, në fakt kam punuar shumë deri vonë në kompjuter. Nuk e di, por kisha një energji të paparë. Nuk është se kisha shumë rrugë, dhe në fakt dhe sot në mëngjes jam zgjuar top, zakonisht kur flej vonë e ndjej, dhe më thënë që kam arritur në një super lodhje dhe të nesërmen në mëngjes e ndjej atë lodhje. Por i thehet për yulla e qimi që është ajo e bërët si buka që akoma si kam kuptuar se si quhet shqip. E që bërë tik tik që kërce dhe që për shtype ka jërë të keqe që unë i urej. Dhe mbrëm, doli një me zi e mbyta, doli një tjetër me zi e mbyta, doli dhe treta, okej, thash mja se ma shpifem dhe ula për të tjetër. Atër, ishte gogja vonë sinqerisht, por si që thash nuk e di pse djek që një super energji, ose nga që pak me përpara kisha bërë dhe ushtërime që bëju në shtëpi, dhe nuk me doli koha gjatë ditës dhe i bëra në darë, dhe kisha super energji dhe mua më pëlqen shumë të punoj natën, edhe kur isha në shkollë më pëlqen të më shumë të studioja gjatë natës, nuk e di, kam pëlqetësi, është më freskët, nuk e di, unë adhuroj natët më thënë të punoj ose të studioj. Sa ko gjatë mirë me editimin e videos që ka dalë para kësaj, plus bëra dhe një Zoom call për një trajnim. Fikisht bashkëpunoj me një kompani amerikane që ka produkte për mirëqenje, për të kthyer në formë, integrator që të japin energji, vitamina, proteina dhe plus produkte të bukurisë si kremra dhe gjëra make-upi, por ato që adhuroj më shumë të asaj kompanie janë produktet e mirëqenjes për të qëndruar dhe për të kthyer në formë. Emra mami që i kemi thënë që të shkojmë në Shqipëri dhe gjithë ditën andiamo in Albania, andiamo in Albania, adesso che lo giù. Mamma, andiamo in Albania. Po prit me mami dhe ca disa të vjetër. Andiamo in Albania, noi? Che aspetta in Albania? Nonnetta. Chi? Nonnetta. Nonna è bicicletta. Di chi è la bicicletta? Nonnetta mia. La bicicletta tua. I ka vle mami një biciklet nga këto që shtyhen, që pastaj si ka rohët, se pastaj bëhen në biciklet, nga biciklet ka blusi. Dhe i ditë për thoja, do shkëm në Shqipëri se nga për nga presin gjyshëri, daja, është edhe argja, edhe Erik që mande pret, la bicikleta blu. I ka kërë mëndet e ke bicikleta, se atër gëjë mami një video. Bicikleta blu, jo. Di ki e la bicikleta blu? E mi. E tua. E mija, veta. E në Albania? Në kam betur më ndak e bicikleta, kështë nuk me gjithë presin dhe shkujem në Shqipëri që të marim bicikletën tonë. Ki që e kom pratë të la bicikleta? Nana. Ki nana? Të nana. Të la kom pratë të nana Ika? Si.
Ja eri po fillon të bëgati valigjen e ti ka... Nëjse, kaloj pa kohë nga momenti fundi që ju fola. Bëra flokët shumë me gërsheta. Dhe... Kush është kjo që po më vjen nga mbrapa? Dhe bëra dhe një dy reels në fak, një për blogun Ismirala dhe një për faqen e në Mama Informa. Dhe tani po vjen ora drekës, kështu që duhet të mendoj se çfarë të gatuaj për në drekë. Dhe unë kam pak a shumë atë idejnë se çfarë duhet të ha, por duhet ta shoh edhe në rast se ma preferon dhe eri, kështu që shoh pak se çfarë të bëj. Po mendoj se çfarë të bëja për drekë. Dhe po shikoja çfarë një video të The Tea Family, që po bënë atë byrekun grek që merr ke Lidl, dhe më kujtu që ne kemi bërë mbrëm dhe nuk kam mbaruar. Kështu që pse do ka tu diçka tjetër dhe ta tres byreku kur mund ta ham atë, edhe ta le ta shoqëroj me ndonjë sallat, kështu që ta nxjerr nga furra dhe ta ham byrekun. Dhe ja ku është byreku që na ka tepruar mbrëm. Më dherë nga dherë shumë mirë, ta shoqëroj edhe me një sallat me diçka dhe është super. Drekëta është gati. Hangra, meri, ka filluar të bëhet pak nazeli me ushqimin kur është në shtëpi, por hangri. Dhe tani duhet të laj enët, pasaj të pushoj se nuk kam më që të bëhet për momentin. Dhe më thanë, ende nuk kam zjera se roba që duhet të marrë me vete. Por të pak të një kam të sistemuara në regu, se të ditë pra kam sistemuar go gjado lape, që të pak të një të di se qëfar të marrë. Dhe ti ka pojë pak të në qerdi, mbrëm, një mas dite, në YouTube, me doli video një YouTuber si italiane që ndjek, dhe thonë të, oke si brash kalla shpet e shpet, dhe thonë të push up pa sytjena. Shpita një njërë dhe ashtu të hajnë video që po thunë dhe po fliste për atë skoqin për gjoksin. Kemi parë si që vënë këtu për kur zëmë kur ke një karatire me shpinë njash ose të hapë për para dhe nuk do të vesh për mos të tjera që të mos duken. Thash, pëse jo, mos të përvojnë. Hajde, hajde, gjemë në këtot. Kemë bëri 15 euro. Këtu ka të regon metodat se si të vendoset në bazë të bluzës që ke. Ka dhe këto që ku nuk do vërë sutjena pra që mos të duken format. Dhe këtë skoqa, ok, pas ka gogja. A është i prerë vetë apo jo? Nëjse, mu më intereson së dhe mos për këtë formën këtu dhe ka një fustan të tijel, të hapur, mas edhe më shumë se kjo. Më thënë, është i hapur si kjo bluza, por është me kanotira, dhe më thënë, duhet të vë si puna kësaj. Se për vura si puna kësaj, më duken pastaj të kripat. Dhe do e provoj atëherë, nuk kam idenë si provohet. Më thënë, në sensin si vendosë, do bëj tentativa. Dhe do e provoj, do ju them se arrita ta vendosja, a funksionoj apo jo, se që tash më bëri 15 euro dhe a thot pun sa metra i gjatë është? 5 metra. Ah, okej, e të qënë ka i vogër shumë. Taj, që mund të bëjnë në një tentativ. Rrova të ndizja kamerën, sepse, okej, është drejtë fundit. Përgatit e pjendime që është për flok të bukur, thojnë të forë dhe lëkurë të bukurë, që është kjo Beauty Boost të mëra. Unë e përdorë shumë për flokës, sepse ndimon në rënjën e flokëve, nxitë rritjen e tyre, dhe përdorë që dhe mos edhe për flokë të dekoloruar si puna ime, që e dim se saj ke që është dekoloruesi për flokët. Dhe si do mos me zi pres ta qoj në Shqipëri që ta të jatë dhe mamit, sepse më thonë të dje që ka shumë probleme këto kohë me rënjën e flokëve. Dhe në rrasë jeni të interesuara që të dini më shumë informacione, kuptohet, më shkuar një gjithmon të kjo faqja këtu, por që
Aktualisht nuk bëhet dërgesa në Shqipëri dhe në Kosovë, vetëm për ato që janë në shtetet e bashkimit evropian, më duket se bëhet dhe në Angli edhe në Amerikë në Mosgabofsha, nuk e mbaj mend se sa është dërgesa. Gjithsesi, nëse keni probleme me rënjën e flokëve, nuk ju rriten shumë, i keni të dëmtuar, i keni shumë të pakta, ma shkruajnë dhe këtë faqe Instagrami dhe të do jap informacionet e bukura. Hai fatto un salto? Să mă va fine, ce vlog timi, nu că di. A ka ndonjë vlog që nuk jam ankuar që është vaft, se vërtet e ripërsëria jo pa madhe. Nëse si që pamë ne dolem pak pasjerë të rinisi, sepse duhet e vlerin ca gjëra dhe ndalem dhe pak të klotra të nga rëdhënia kulore, por harruva kamerën dhe filmuva shumë pak me telefon. Dhe tani për dark do të bëj një salat të rizi, vura dy kokra vez për të zirë dhe do shtoj edhe këto peperlicia që janë fix për salata o rizi. Dhe bleva dhe ca gjëra shumë të bukura. Një diçka bleva dhe erit. Po duhet të rrugë pasaj se do bëj një fillim darkën, sepse që do haj erit dhe pasaj ta vë në gjumë. Salata e rizit është gati dhe pra brenda i holla atë kapanozin peperlicia, dy vez të zira, djath të barë dhe djath të grirë grana padana. Dani, të vë në përpjato dhe të ham. Step 1, wake up early gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think grow hard about what you wanna be. Step 4, fuck everybody, just do your thing. Wake up. Mirë mëngjes me ditën e re. Sot e Erik pati super idejën të na zgjonte herët. Jam e sqaruar me Erik që në mëngjes është një fëmijë që flet goxha shumë. Përmbase këtë ditë nga vapa dhe po zgjohet herët në fakimi që në 6 të gjusë që të zgjuar. Do të thënë, kemi qëndruar edhe një orë aty shtrirë në divan, pa për asgjë. Pastaj, unë piva një kafe se kisha nevojë të nxirja gjumin. Dhe tani do të bëjmë mëngjesin. Bëra edhe një make-up pak të shpejtë sepse ndryshe jam që tani një zombi edhe tani, por pari që akoma më keq, thash mos t'ju trem, kështu direkt të hap videon me ditën e re. Dhe do bëj një shake për të dy, që do përdor qumësht, banane që futa që kur u zgjova mëngjes në ngrirje, jo që kur u zgjova, sepse që kur u zgjova isha koma, nuk e dija se ku isha, po ka pak që e kam futur. Do fus, për mua do përdor power boost. Që është pra kjo qokolata fit. Ndërsa për Erik pak në Nesquik dhe fara kia besoj dhe të kemi një mëngjes të shëndetshme dhe pasaj sipër do i vë pak granola mendoj. Shohim se si të më realizoj. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Arrova mëngjesin tani. Kjo është Erik. Të pi shpet e shpet këtë kohën ti me vinali, që po me ndimon shumë me retencion e hidrika, që në fakt në Shqip përthehet mbajtja ujit. Nuk e dita mamë se si quhet, sepse kote fundit e kam kuptuar se
ndryshon fat nga celuliti, është faza e parë e themi, jo se celulit nuk kam, por kjo mbajtja ujit, retencione hidrika, është kur i ndjen këmbët e rënduara, nuk e di, duke pak si... është lëkura si val-val. Edhe më po e luftoj, pra më do nda luftoj sa më shumë të ko me këto kokrat të Vinalis, jo a kam shpjeguar. Duke piru i sa më shumë, po këtë problem, për fatë mirë, se kam pasur asë njëherë, sepse unë pi gogja shumë ujë. Duke bërë ushtrime fizike, duke bërë ecje, për shumë në YouTube në së futen një gjeni dhe ushtrime përkatëse për këtë problematik, duke ngra në ushqime si për shëmbull fruta si ananasi, shalqiri, duke të boronica, mollat, perime si salata jeshile, lalatuga, kastravec, domate, asparagjit, që janë ushqime që bëjnë mirë, pasi që ashtë dhe aktivitet fizik. Më bërëm dhe thashtë dhe të regojë se qëfar kisha blerë, nuk kam harruar. Menti, të bërëm një mini haul. Ja që keni dhe eri. Ja ku ka valigjën e ti që nuk e lëshon. Jo, jo, më njërës, vazhdojnë, sa zgjo dhe mëngjes, andjamë në Albania. Se kemi thënë akuma s'kardhë avioni dhe qëpar kur ishte në banjo kaloj një avion se të ne mi aftafër amore dojqë mi aftafër mal pensës dhe dhe gjojmë në qdo horë aviona dhe mama arriva të l'aere për l'Albania po në morë me nostro që po përnu mami? Amore dojqë Kuqëllo, atë po që am bërë një ditë, u shkriva, e keni parasysh akulloren që pëllë në djelë shkrihet, ashtu shkriva lu në sekunda. Që ku përnë, mami? Më dhe këtë tip, a, ja, kokan, edhe që asë kërësi ti koka? Që që po bëneri, non, ti dihet, po që po thoje. Një ditë që nga që ndoli këtë vulkani këtu pra pëshime dhe këtë pëshduket, qëqër. Dhe më doli pak gjak dhe kisha bërë një likon plast. Edhe Erik, o mami, e fa të Bibi, se Bibi e thot kur je vrase. Këshuja kemi thënë e qënë të njënë kërishti me vocër dhe i ka ngellur. Dhe... Opala! Dhe paskaj, oh no, kuqëlla, ja bërë i kërë, ja që u kërbitë dhe ka në gjithë në mune, no, kuqëlla, dhe kjo, no, kuqëlla. Dhe kjo në bëndë, gjanë gjanë, ua, u shkriva, u zonë. Amore, ma së faqenë në video? Un abbraccio grande, grande come il mondo? Un abbraccio grande come il mondo? Grande come il mondo! Aiuto! Sei l'amore di mamma, ti voglio tanto bene, tanto, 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 lo sai. Ok, c'è tutto, sta. Ja, cambia camera, la mamma è cresciuta, ok. Se vuoi se ci fa cambiare te chiudo tanto. Më kishtë mbaruar fondotinta dhe... Oh, e kam tretë duket skontrine. Êshtë kjo e L'Oreal-it, infallible, që mua më përqenë shumë, të L'Oreal-it i përdorë do gjatë, dhe ishte bërë nga 26 euro më duket, të t'i kota ka pak më shtrejt, ishte bërë 17 euro o të 30, nuk e mbaj më. Unë mora numri 120, golden beige. Pastaj, bleva tek Essence këtë lapsin për buze dhe këtë buskush që ishin bashkë, por mbrëm e provova këtë lapsi dhe ishte shumë gjyre hapur në fakt, duke qënë të tani jemi në zirë. Kjo është numri 201 My Dream Soft and Precise. Në përqenë sepse ishte gogjaj but, por buskush ishte super. Është këtik modelit dhe është numri 202.
sa duket. Dhe kjo ishte shumë i bukur. Ja shikoni se si është. E provoa për shembull me një laps buzësh pak më kaf dhe kët dilte super. Të mora se kjo të ta. Nuk i mbaj mend sa ishin shumimet, sepse pas kam tretur pra skondrine. Pastaj kjo është eri. Vada e la tua moto verde. Brum, brum. Na. Na. I blem këto pantalona tek Okaidi. Ishin 18 euro, 17.99. Pastaj çfarë bleva? U kisha pas tek Primadonna, kush është në Itali e një si mark. Nuk e di, do të ketë besoj edhe në shtetet tjera mbase. Ka më shumë këpucë, ka edhe çanta, ka ndonjë rrobë për femra. Dhe kisha parë një çantë super të bukur, super klasike, që shkon shumë edhe për raste, dhe ishte bërë me ulje 25 euro. Dhe a ta marra mos ta marr, nëse ditën e parë që e pash, është kjo. Dhe nga 50 euro. Kur e pashun herën e parë ishte 25. Edhe se mora. Ka këtë ripin e vogël kështu. Edhe dje që ishim shëtitja, thashe, dhe që bëkalojmë. Dhe shkundje, dhe ishte urur e kohë më shumë, ishte bërë 20 euro, pra nga 50 euro, në që imi këtu, për këtë e mojë tek magazina, ishte bërë 20 euro, plus ka dhe ripin e gjatë, që është shtu, dhe është plot me shumë e bukur, kishte edhe ngjyrë floriri, po kështu si me metalizato, si metalike ose gri metalike, por nuk është se më pëlqyrën shumë, kurse kjo lër që shkon me çdo lloj veshje, shumë e bukur për darkave, por edhe për rastet pra që kemi, që as nuk është shumë e vogël që më zën për shembull diçka kamra, nuk bazë, po nejse, kamra ka çantën e vet, por që nuk është as shumë e vogël që mos të zërt gjërat. Kishte edhe shumë çanta plazhi që ishin bërë goxha me ulje. Po këto të kashtës për shembull janë pak të vështira të merren me veten në valigje. Se sado qoftë që i mbush për shembull me rroba, mund të rrezikosh të ti shtypesh. Dhe në fakt mendoja që kur të shkoja në Shqipëri të shikoja diçka të lezetshme. Kur pash kët? Tararadam. Super e bukur që jo vetëm për plazh, por edhe gjatë ditës në qytet tani në ver shkon super dhe kjo ishte bërë me ulje nga 20 euro. Kjo ishte 50% ulje, ishte bërë 20 euro dhe e mora. Kjo është me zinxhir. Që edhe në qytet për shembull, për të qenë më komode, më e madhe që më zë edhe videokamerë, është super super e bukur. Kishte edhe ngjyrë më të errët, por kjo ngjyrë më e errët më pëlqeu më shumë, por si ka qenë amore, duke qenë kështu pejt, e vë në valigje, pasat të frikën që shtype, sepse është tash për një goxha e butë, dhe nuk është se ka brenda material që të rikë shumë e fort, që mund të rizikoj të shtyrë të prishe, se atë hau kisha me këto qanta, ku që të kam blerë, të dhe prakë në qese që të kemë pas e gati për të futur në valigje si njërën si tjetër, madje asaj tjetës nuk dhe janë tjerë asë letra që ka brënda. Ende s'kem filluar në fakt të bëj valizit, po tani që sot do t'filloj të ndjerë sa vë bati lë të krevati malë të këllu ma eri. Në shpresa që e gru dhe i dhe vizi. Pasaj. Më di fusë të valizit në të në fundë se të vizi në vojnë. Do qëkoj të bëjë dhe thoi në orën 4 me uroni fatë sepse do të shkoj me eri, po do të marrë në karrosë sepse në tryshe nuk do më rritë, do lëvizit dhe ka që kisha për të treguar për blerje. Drekëm për eri kë bëra dhe bëra, po më vjerë nga pjata, makarona me salcë dhe janë makarona me salcë dhe peshk tonë. Nga që është zhuar herët, për shqipër që është urur në divan aty, për rrini që edhe gati për mazër gjumi, shu që të vë në gjumë, me qënëse nga ora 4.50, 4.00, duhet të dalin që të shkoj të bëj thonjt. Eri fjeti, zuri gjumi direkt. Normal,
Zgjohesh në 6 të gjysë o biri jam. Qa? Tani të hanë unë diçka. Se kam uri. Edhe pse ai shejku që bëra në mëngjes më mban goxha, sepse është edhe një veçori e Power Boost që të mban goxha deri në arritjen e vaktit të drekës pa kërkuar më përpara të hash gjërat e tjera. Në mos gjërat e të shëndetshme. Atëherë, unë do vë këtë bulgurin me quinoa që është gati, ka nevojë thjesht të ngrohet për 1 minutë gjys. Në mikroval ose në tigan, po përdo të rrethe pjatët ti që mos bëjnë 100 gjëra pizë edhe e fusë në mikroval dhe do i shtoj këtë filet të në skumbrin duket se ka shqip një loj peshku që në ise ma qiqra, misër dhe djathë të barë në base këto dyja nuk i hel komplet sepse vare se mos ta të mbush doli shumë, sepse aty thonë të në fakt që është për një ose dy porcione, por duke shtuar dhe gjëra tjera, normal që shtohet sasia, por nuk ka problem, sepse gjysën mund të haj edhe në dark. Dhe eri, si që të gjohë një zgjuar, në fakt ka pak ko që zgjuar, dhe tani po dalim që të shkojmë të bëjmë thonjë, sepse erdi ora. Sa publikova, dhe më thënë, ka ca një orë paka shumë, që publikova video një redhe, po shikoja që edhe në atë video kisha këtë këto tuta le theme që janë këshu bashkë të kombinoshet i du të mos ve thoni e youtubere duhet t'jesh perfekt dhe jo di qka ta veshesh gjithmon oh, është komode për në shpi dhe për dalë këshu gjëra të shpejta është super e mirë nuk duhet të marrë me vete me pushime para pushime me veshe gjithmon gjëra që nuk duhet të marrë me vete pra ndaj mos komentoni asgjëra të tilla sepse e di shumë mirë që vesh pesh për është super komode dhe po gjitha përsërisi diçka të tillë të freskët dhe mirë jam por normal para se të dalë do marr beauty boostin tim që tashmë e pi çdo ditë se ne jam në shtëpi dhe para se ti të rregoj thonë e jerë një dhuratë për ditë linjen pak me vones, po janë nga ca miq tan që nuk kemi takuar fare në fakt këtë muajin e fundit dhe sot ja kishte dhënë ai shoku Renisit. Ja. Oh? Oh? Wow, il Lego! Chi è? Aspetta che c'è un'altra cosa qua, un cappellino! Oh? Apri! Ah, anche i vestiti! Anche i vestiti! Grazie, grazie Ale! Di grazie ad Ale prima! Apri! Di grazie Ale! Ale, apri! No, Ale, apri! Di grazie Ale per il regalo! Ale. Grazie Alessandro. Grazie Alessandro. Grazie Alessandro. Ah. Dhe tani, ju të rëgoj thoi, që sincerisht nuk është se dola shumë e knatur, se se pata fajn vetë, sepse bëra një modifikim të modeli që kisha zgjedhur. Atëherë, se pari do të them që u shkua mirë, normal, e mora në karot, sepse ndrysh aty nuk do rinte. Dhe nga 15-29 fundit, filloj një të qarë, me lotë, mama me merë në krah, më këta merë në gjithë të duar të fura. Një të qarë që, oke, okay, talim ke modeli. Modeli ishte shumë i thjesht, ishte me atë të bardhën si jaku, dhe gishti u nazës ishte komplet me dzidza roz të le, ndërsa gishti të rëgues me dzidza roz, për vetëm të pjesa e bazës të gishtit dhe i sfumuar. Ajo pasat që nuk kam këtë rozë ka shtë letë, se ajo ishe pak shumë e letë si rozë në fotën. Se gjej diku kur t'jem duke edituar video ndoja vë këtu. Po thaj kam rozë më të rëndë, ishe rozë shumë e lezeqme. Dhe, okej, okay, super. Pas taj mërdi një ide, të një hem vinë sa ide këshu kotin, nga që dhe Erik po bërtisë dhe këshu e tjera, dhe hajtë ashtë ta provoj për pushime i jemi e tjera, e thashon, po si kur t'i bëjmë gjitha gishtat me rozë e sfumuar me dzidza gjithmonë. Ok, më sa mua jo. A del pak e rënd, është një pak e rënd të adesa, po del në lezeqme. Dhe pas taj nga fundi, nga që dheri po qanë të pulëriste, nuk po përqenin fara, jo është këta unë ndje keq, se po ju më thaj ke shumë bukur, ok, janë pak të rënd, dhe po janë shumë të lezeqme, për pushime, tha je pas taj dhe tani doja të regoj. Dhe Erni si tha, janë të lezeqme. Ok, tha, normal tha që janë të rënd, da pak në sensin që ok, janë edhe me dhiza, por janë të lezeqme. Nuk e di, më thoni ju. Unë nuk është se kam dalë, është hera parë që
në përstarë shumë e knaqur, jo nga punimi i saj, sepse ishte fajin që ishtova ndryshua modelin, sepse në fillim që bëri vetëm dy gisha, si që tek modeli me xixa, ishte goxha lezeqëm, nëse si shumë bukur thjesht, pas atë denti ime që hajtë mos nja shikojemi. Praktikisht duhet ishte vetëm ky gisht të këshu me xixa dhe ky me këtë bazen, me këtë xixat ke baza e sfumuar edhe unë pata pasaj denë matë, bëja dhe këtë dhe këtë dhe këtë gishtin. Këshu nuk kërë se në gjajnë kesh, po... Mirë më në qesë, me ditë në re. Në në kamarë. Oh. Pala. Këto ditë janë super full dhe po filmaj për të një shumë pak. Përse ndryshe do humbas edhe më shumë po për të bërë gjërën. Tani do shkojmë në Nomara të marrim bombonjerat e pagëzimit të Yrit. Dhe kemi 100 punë. Ka filluar të nxjerrë sa gjëra që duhet të marr. Në fakt mirë kam ato listat e mia që bëj gjithmonë për pushimet, më thënë çfarë të marr. Dhe kisha gati që në ultimin e fundit që ishim në maj në Shqipëri, sepse gjithsesi ishin pak shumë gjëra gjëra që ishte për ju e ngrohtë, nuk është se do të paktën për gjërat më kryesore. Dhe të marrim punën në varra. Dhe pastaj futemi të përgatitemi. Morëm bombonjerat, arritëm të arrinim në kohë, sepse në 12 gjys mbyllse, do të thënë e mbyllja drekët, dhe hapen 3 gjys. Dhe ja trove pas se ku shkojmë në shtëpi se normal. Ka Centro San Martino në varr. Se normal janë të mbyllura, kishin paketuar. Shumë të bukura. Dhe apo jo, t'ja lëtja të rëgoj ditën e pagëzimit, surprizë. Nëjse, tani po shkojmë një qenë tregtare, të ham diçka. Është një zezë, isha dhe pazarja, t'u dhe tham, hajt po ndalem i kotë, po... Ku të rije në pazarë, një zezë që të mbyt, e rekë që kërkon në kra. Dhe që po shkojmë atje të ham. Mini panine që që nga dhe tost në patate nërsa e nisi një tost gjigant. Mary had a little lamb, little lamb, little lamb. Mary had a little lamb, its fleece was white as snow. Dhe nise me përgatitjet, ja është për frënjërë fantastike, shikonin që jo vetëm angohem për vapën, por po sistemoj pak edhe dhoma që normal dheri ne do kënë prap nevoj për një sistemin, po ku shkem e pushime nuk e di pse, po kam qef ta lësh të pi në regu, që pak të në pasaj kur të vim të jetë në regu, dhe kështu më në fund dhe erdi gati dita që të nisemi. Atëherë. Ok, sot nuk e di se qa po filmoj, sepse po filmoj shumë pak, duke që nëse po mire me punë, një sekund. Paska rëmë kjo, le të në to. Ok, ka të dhu një furtun këtu, nuk po bje shi, por është një ere pa parë, që edhe është grifare. Atër vjetë fantastike, po hapen gjitha dyrë një kosish, po plasen dyrë e dritarë dhe qatë këtë. Ok, nuk duan furtun pak pas të nisem, ja, ku që kohë e mirë të theo për sëri, ishe kohë bolë, oke. Okay. Si që thashe të herë, sot në fakt po filmoj vërtet pak, sepse po mire me punë, përveç sot pa që kanë gjelur pak, që është darë gati, edhe nesër kam që jo gjithë ditën, kërë që nuk është se kam shumë kohë, dhe po merja ende me sistemimin, po shikoja ende listën, po bëja një gjyrë në përshpi që ti vendosa ke lista, se normal nuk është mundem të marr gjitha gjërat që dua ti vë, që dua të marr ti vëmë krevaz, pastaj bëhet një lëmsh aty dhe të tjera, që të paktën e di se çfarë duhet të marr. Dhe tani një herë po bëj darkën dhe sot mendova të bëj makarona me kumë një shirë, kumë dhe eshka dhe pak domate që shqishen ka ngellur, duke që nëse është të kote lihen perime e fruta, fruta ju e kemi mbaruar gjitha dhe nuk kam bler tira, duke që tamam për shkakun që
fundu jemi, në fakt mundu në fundu të hëngra më sot. Ngellë sari mëna, po do i fusë frigorifer, po qëndruar mirë, po qëndruar. Ska problem? Mirë më njësë me ditën e re dhe ditën e misjes. Mosu të remi nga fitura njime, sepse mbrëm fjeta vonë. Sot ndoli gjumi herët, për ndoli vetë edhe emocionet që do visimi. Ja, Erik është gati me valigjen e ti. Ja, kështu rri gjithë ditën. Edhe me mbathje, shumë vap. Dhe ja, e blem valigjen e re. Jeshile Tiffany, super e bukur. E madhe, po sa kjo që kishim. Madje, një qikë dhe më madhe, super. Dhe ka bërë 77 euro, më lira, se fjat ishë nga 100 dhe 130. Dhe kam hajt një, dhe shumë e bukur, dhe ngjyrë dhe veçan që pak të arrin të dalosh kur të dalin valigjet. Tani unë po fus tani gjitha gjyra të valigje madhe, në të gjyra që kanë të pruar. Po unë po e mbyllu këtu, shpresoj që t'ju ketë pëlqyer, po të harrojnë të ndalini një like dhe koment. Dhe ne shihemi në Shqipëri!